Dhe ju këtu tek pavion, ku kanë qenë vegjël, ashtu mirë të jep një kontribut që të gjithë bashkë, që ta mbushojmë. Sa mirë para vitit të ri, shumë mirë. Në rregull. Ju falenderoj edhe një herë shumë që keni ardhur dhe punë të mbar. Profesor, shumë faleminderit. Së bashku me drejtorin, ne morëm një nisëm ku nxënës të shkollës artistike, sidomos dega e artit figurativ, kryesisht pikturës, të vinë në ambjentet e pediatrisë apo spitalin përgjithësi dhe të kontribuojnë dhe ato me një kontribut vullnetar, po themi, duke pikturuar muret që në mënyrë që edhe fëmijët që vinë të jenë sa më të lehtësuar ndaj procedurave që ka spitali, po themi. Me krijimin e ambienteve të këndshme për gjithë fëmijët që vinë në spital dhe po krijimin e ambienteve të këndshme për fëmijët që vinë në spital.